Të ndëruar teleshikues, mirë se vini në emisionin Parrotulla që si zakonisht transmetohet përmes valve të Radio Televizionit Kosovës çdo të martë ora 22:00 dhe me ritransmetim çdo të mërkurë ora 12 e ditës. Në vazhden e shumë personaliteteve të cilat i kemi ftuar në emisionin ton Parrotulla, shumë historian, shumë shkrimtar, shumë studius, sante kam sjell në studio një njeri për cilin do të dëgjoni se ka bërë një punë kolosale rreth grumbullimit të gjithë shtypet shqiptarë, gjithë librave, ka një bibliotekë të jashtëzakonshme, një njeri që gjysmen e jetës e ti ja ka kushtu çdo shkronje të gjuhës shqipe për ta grumbullu atë. Po ku e mban ky njeri këtë arkiv kolosal për cilin shtetet perëndimore do të krenoheshin nëse do të kishin qasjen këtë? A e përbuz shteti ynë dhe institucionet tona? A i ka dalë këti njeriu dikush ndihmë? Për gjitha këto do të ndiqni rrëfimin në vazhdim nga profesori i nderuar Recep Shahini. Profesor, mirë se ke ardhur. Mirë se u kundërt. Faleminderit shumë. Unë e kam ju përgazoj për emisionin që e mbani, që është shumë indigjur, që ta në opinioni ka rrutullohëm edhe ku ta kohëm e përmendim, edhe ishala sukses. Falinderit shumë. E, ashtë edhe i shikum, ashtë edhe i kritikum, se qëllimi ju në ashtë edhe me ngri debate. A dit ashtë se do pëthojnë do kolegët mi që ashtë emisioni ma i mirë, unë mendoj që temat të cilat ne i shqyrtojmë në emisionin Parrotulla janë pak temat të veçanta. Arsyeja që unë ju kam ftu në emision, që kam di obligim moral, njerëzor, shpirtënor, intelektual për vetën time, po edhe për publikun e gjithashtu pikërisht puna juaj kolosale që keni bërë. Unë me thonë drejtën, nga që kam jetu pjesën më të madhe të jetës time në Suedi, dhe ju keni dëgju që Suedi është kampion botë për arkiva, për ujtjen e dokumentacionit, qoftë Biblioteka Mbretërore e Suedisë, qoftë janë miliona dokumenta, miliona incizime të cilat ruhen atje. Për shembull, e kam gjetë Aleksandr Mojsiu, e kam gjetë mbretin Zog, të incizuar në Suedi, në vitin 1936, vitin 1939. Por do shkojmë pak mbrapa 80 viteve. Ju keni lind në Kaçekolla, po? Në Katundin Keçekoll. Keçekoll, po. Në familjen si ka qenë femiria jote? Në familjen e Migjës Shahin Keçekolla. Migja Shahin Keçekolla ka pas një od, ju edhe e dini, po për hirë të opinionit, po thamë, malsin e Gollakut, fatkesisht të kone vetë mja së farë. Ka pas od për musafir, për delegacione, për nevojtartë, për kalimtarë. Që do të thëtë, kush ka pas nevoj për një kanak, ka shku në odën e Migjës Shahin. Kur i bona 7 vjetë, i tha nënës edhe babes tim, tha djalin tash në odën. Aty kom fillue edukimin, mësimin në odën e babgjushit. Mirë, pastaj keni vazhdu shkollën e lartë? Më ndej, kom vazhdu në mësit Gollakut 8 vjeqaren, e më ndej shkollën e lartë, lartë u konë, së 4 vjeqare, njëherë bate fizike, mëndaj matematikë, teknikë, kështu që edhe mëndaj më vonë dikuri, i thëshmë specializim, specializimin e këmë bonë foto, mikro, teknikë, në Budapest, në Berlin, mëndaj edhe pak... Në cëllat vite ke qenë Budapest, në Berlin? 74. 74. A më thonë që në atë kohë ti e morë me mikrofilmat? Jo, shumë më herët. Po? Shumë më herët. Se une, në kohën kur e kriva shkollën nërmali 5 vjeqare, pak u vanoha me shku shtarë, edhe më ndej, ko shkova në ushtri, prej asë një kombi, asë Kroat, asë Sloven, me shkollë nërmali, ditën e parë që dola në rështim, me thanë, u qa, ti atje mu rështu, në shkollën e oficireve, e kitë kjartë, në shti s'ka ja. Thash, po kom e pyt diqka, pyt! Kur e pyt, thash, pse te i ka lutë shkollën e në oficireve, tha, ne e dim.
edhe une 24 muaj në ushtri kumbon, veshtator, fjetje 3 orë për nevoja mu pastrue, me hangër, me pi mu. 14 orë mësim intenziv, mjekësi ushtarake, kriminalistik, psikologji ushtarake. Mëndaj ajo shumë e ka vyjtë një jetë. Me të këtyrë për ushtrije, une edhe ma heret ja kum pas njësë. Librin e parë që e kum majtë për veti që e kum da, ka sola gjatomit. Asë që e kum di që e ka përkëthyje sterijës pasë. Dikur i kara një punë, me sterijës pasën qysh kum punu e qysh i nga... Po, do flasim ma vonë që e taku me sterijës pasë. Kështu që, une për një 60 vjetë, 50 vjetë, pa ndërprej kom të buhe trashegimin dokumentare. Trashegimia dokumentare është e shkruar, e pikturuar, e filmosën, fotografi, e shumë të tjera, e shumë të tjera. Mirë, po do me të pytë, katë ka lindë gjdo njeriu, është një moment i caktum një jetë, që thotë unë do më marrë me qëtë punë. Ka të erdi ideja që do merë në shumë? Në odën e babgjyshit, arshin njëzit me morë fetfa, këshila. Po. Edhe, qëtë here, do përmenke, muski e dishka të shkruar. Une, që ju morë me këtë profesion, 3 send e i kumë plëtsu, një amanetin e babgjyshit. 2, që ma kam hungër mendja, mendja ime, që është me e vleshme, është primare, është për mu që unët kam një kapital, e treta është se kretë që ka është të shkruar, që shherët janë isa të aparatit, të fotografimit, të sen, më ndej lindja jo me majtune këtë, por e këm pashë një veshtësi shumë të madhe. Që mu ka deshtë, se babgjyshim ka thonë, Biro, rruju, qështu ka pas zanot me thonë, djallit, Biro, rruju se sërt jonë tërhtar. Edhe une mu ka deshtë me aktru, me thëmë, gjithmonë se jam shumë i dhonërë, vetëm as fotografimi, vetëm as fotomodeleve, jam pak menë tek, jam pak që ma mërmenja që veç unë e di, gjitha ato cilësi që unë nuk i kisha më shpijat. Vetëm që shërbimi se këtë serbë, Oznja dhe Udbeja, musë me më kuptu e se unë po bëjë të bimin e trashëgimis dokumentar. Mirë, me qenë se keni qenë në ato vitet hershme edhe në Budapest, një qender e artit e kulturës, e më së flasë më për Berlinin, a keni vrejtë ne shqiptarë, bota shqiptare, popli shqiptarë, sa largë ka qenë pikrisht në këte fahun e dokumentimit gjana, për shembull edhe sot lufta e UÇK-s, 98% u shkru pa dokumenta, pa arkiva, veç me thashe theme, a ka qenë edhe kjo njera prej arsyve që ke thonë që njerëzit duhet të grumbullojnë dokumente, fakte, që të pasqyrojnë para dikujt tjetër historinë e vetë? Unë ndashta me ta bërsh, edhe publikut edhe juve, me thonë se babgjyshi thashte shumë hera jo që s'ashtë e shkru nuk e ekzistat. Shumë thonë një interesant. Mandej, e thashtë e këta, i pëtë ke njerësit, kur u mojshin kuvende atë, se jënë mojtë kuvende, ka nërë, malësi e gollaku thirët pej tërnovësit, e din shalë bajgurës, rrëth e rrëth që e rrëthën Kosovën. Të gjithve ju spjegante, të gjithë e marshin këshillën e tina, edhe më ndej, aty lindi. Mirë për unë edhe para se me shku në specializim, po du me jo thonë dishka, që në të kohët unë kur e bona një loj studimi, një loj shkollimi për fotograf, edhe për unë jënë konë asistenti i pari, Dragan Toshqicit në
e incizimin e filmit, ju e dini fare mirë në zansit e Kragujevcit. Unë aty e ku marrë edhe titullin fotomjeshtër. Unë edhe para se me shku në specializim, ku më shku në Istanbul, ku më shku në Ankara, ku më shku në për vendet e ndryshme, të mëndej, në Vijenë, unë e ku më gjithë dokumente, e ku më vretë se na jemi të vorhën. Mirë po, populli shqiptar, është qaq i kujdeshëm, qaq me fanatizëm e ruën fjallën e shkruën, po e ruën në raft, e ruën në dalat. Anna, si institucione, duhet ata ti joshëm, tu paguim dishka, tash sa mire kemi, ti digitalizojmë edhe t'ja u kthejmë, por ti morëm atë kapital të grumëllojnë me një institucion i cili ka status shtetënor. Une, për mos me një të bërsh, edhe juve edhe opinionit, kam të grumbulluar 40.000 njësi dokumentare. Shtypin periodikun e medjave të shkruara. Në vitin 2012 i kisha tashko ma shumë. 67.000 ekzemplar të gazetave. 35.000 ekzemplar janë të lidhur në liber. 50.000 ekzemplar të revistave, një 20 tituj. Gjitha revistat, marë dy prej... Zare, fjalla, botare... Gjitha që në botu në Kosovë, në Shqipëri edhe në Maqedoni. Pastaj, këtë grumbullim, e këmë bo në shtepin time. Kam një shtepi, përdhese, në tapone, ku me jo thonë të drejtët, edhe në dhëmë ku flejë, kom në shtani tonë gazeta, dokumente. Për pletë shtepi. Pastaj, këtë grumbullim e kombo me paret e mija. Me lekun tim. Une nuk shumë herë me pysin kolegët këtë kapital që ka të të bërë. Dhe t'ja dhoraj armëris shqiptare. Vëq njeri prej kolegëve t'ka thonë qëfar firme ashtë, qëfar kompanije? Mos me e fyje tash. S'pja thej me emre neve, po. Më ka thonë, po. Ka profesor, qëfar kompanija ashtë ajo? Armënia shqiptare. Shobur, nuk kom bo mund 50 vjetë me shqip me pare. Une mundin dhe të dhuraj. A ka më mirë se kur ka njeri mundësi me dhurue? Une e kuptaj ashto. Vetëm, po thoni me dhuru, është normale kjo, po në gjithë botën, jep e merë, është loja, në mes qytetarit edhe shtetit. Ti ke dhonë shumë, ke grumbullu gjitha këto dokumenta. Po du me më folë pak, rreth e historikut tanë përpjekjeve tua që këto gjona me u arkivu, me u sistemu në arkivin e shtetit. Sa kërkesa, kujna ju ke drejtu për gjona tila, me të ndihmu? Une, pikës pare, ma hëngër mendja mu se në dy mitën, ato që i kisha lidhë, kisha bo krejt gati. Në bisedë me gazetare kështu, në basi i ke bo kretë gati kështu, a kështë me bo dy qyshë me marrë vesh me BKU-ken, me Biblioteken Kombëtare Universitare të Kosovës, me Sali Bashotën. Edhe shkohoja bona një ofertë. Dhe shune, këtë kapital që i kom të lidhëm, që është kretë, është bërë liber, 35.000 ekzemplar të gazetave. Revisat nuk i kum lidhë, po i janë të arkivuara mirë, të sistemuara, edhe të lidhë në kështu ka pak për një vetë, sa për gjithë datitur.
Po, si jo. Thumë edhe une për e ushtri edhe një mundësi tjetër. Do t'ju, në qofë se ju pranani, do të bojmë një laboratora I cili do t'ja nisme një herë digitalizimit. Kjo ishte para 6-7 vjetë. A, gjithqysh. Thumë po, une I kam dikun një 7.000 ekzemplarë të librave që duhe me adhuruë bibliotekave të Kosovës. Jo me dalë me I falë në rrugë. Po tu filluë prej aty në bibliotekave të shkollave fillore, deri të kja universitare që e keni ju, a mune me ndihmu se s'po muj me bo regjistrimin. Thome dhe gjdo bibliotekë të pej shkollës fillore, të mesme, fakulteteve, që ka bibliotekar, më më regjistru, thot edhe me pare tona, thot kemi me ti shpënda. Bashkaresht, ne I bojmë regjistrin, ti tash I ndonë ato. Se u deshke me nda libra, tu një kisha një 6-7.000, tash I kam nga 10.000, që duhe me I donë, por me I cëtuaj, cilat tituj për 8 vjeqare, cilat për shkollën e mesme, cilat për fakultete, e cilat për universitare. Së da saj dite, me dveç fjallë, me kapitalin tim, 35.000 ekzemplar të gazetave, të lidhura, edhe me 28.000 revista, u promovua, u hap arkivi medjave të shkruve në Bekuke. Me besani kanë ardhë njerë, e më kanë lutë, a mon ashtë kanë me ndërmjecuve se që këj material punduhet. Edhe une, po hajde bre, po më ndohëmi diqysh, une s'kum pas më qasja të. Po shumë herë kanë gja që une kur I kum pas dy kopje, një këmë dhëmë atje, e një kopje e këmë nëllë për veti. E mi pasë unë në atë bibliotekën time atë. Edhe ju këmë dalë, më ndihëm. Dhe do mësë këta të cilët janë ne, me ta bërsh, më the, kur ke shku në specializim, Budapesht, në Berlin, në Minhen, mëndej, në Londër e Paris, në Viktori, në Kolumbin Britanike. Une, atje këmë gjetë regullë. Atje këmë pa rendë, atje këmë kuptuën qëka na mund nga neve. Edhe sa largë jena, një planet krejt tjetër. Mëndej, që shumë është e pasën me dokumentet të perandorisë Osmane, arkivi I Budapeshtit, sa nuk këmë pa këmë më të pasën sa ta. Unë shumë interesantë. Hungaria zbashku me Čekoslovakina të rejën këndë zbashku. E kanë arkivin e përbashkë. Hymjen prej Hungarije, hymjen prej Čekoslovakisë. Me t'i kodër. Mirë po. As njëna palene njënës tjetës nuk mujnë me hingat. Se I kanë të kodu me dyrët. Jo në shtu asë së fare. Unë aty këmë po materiale, sa njerë ju me thonë, ku ka mujt më bo gjithë kjo. E si do mësë në këtë pjesën e... Prof, ju tha që ju keni drejtu bibliotekës kombëtare. Po. Oke, keni marrë premtime, lafe, po asë njëherë kur gja konkrete, asë një ndimë. Tani përkallujmë të institucionet e shtetit. Kretë kjo punë... Si institucion e shtetit, mu më ka... Veç kjo punë kolosale që e ke ba. Kështë mjaftu për shemull me s'mo vjedhë një 10 metra asfalt. Ose sa urat jën vjedhë të na jën hangër urat, a I ke po të shënë marru matë ngushta ma këto. Edhe kretë kjo punë, E jotja ju ke shërby sot studentave, studiuzve, sidomës brezit gazetarëve të arshëm me hullumtu me umorë.
Cilave institucione mas lufte ju ke drejtu edhe s'ka ndihmu? Arkivit Kosovës. Edhe ato për tretën herë kom shenu aty, për tretën herë po ju drejtohëm me kërkes ofertuese. Unë nuk kom bo vesh kërkes, mm-hmm. po edhe ofertë kom dhanë. Mm-hmm. Se kapitalin po fali, po e dhuraj. Kur arkivit Kosovës nuk mu ka përgjegjë. Mëndej e keni një, e kam kështu Ismet Dërmaku, e ka bo një lloj pasqyrimi, sa është i shkatruar, lënda arkivore, sa është ndërtesa. Arkivi i Kosovës është një ndërtesë me mire në Evropë. Në Evropë s'kun pasi arkivin i Kosovës. E ka strehimorën, e ka depon, aqë të regullume. Une 18 vjetë këmë punu në arkivin e Kosovës. Për 18 vjetë, kur asë një defekt, asë në rrymë, asë në sen, asë një sen s'ka posë. Para 2 vjetë, nështë e keni pone për mes televizionit të RTK-s, këshki edhe ato ujtë e kanalizimit. Ata asë që mu kanë përgjegjë në to kërkesat e mija. Jo më drejtu edhe Ministrisë për Kulturën dhe Sport, edhe Ministrisë Tasimi Shkencës edhe Teknologjisë. Mirë po, ju këmë drejtu edhe Drejtërisë për Kulturën dhe Sport të Komunës. Ata një përgjigjit e parë më dhanë, aqë të mirë, sa s'ka asë bëhët, e kam dikun. Edhe thanë që këta duhet, jo vetëm na, po edhe shteti, edhe të gjithë. Gjithë duhet me pështetë. Pse ju drejtova atyne? U regulua shkolla e vjetër teknike, me standarde evropiane. 1280 metra katërore. Aty është nda arkivi komunal dy pjesë. Një pjesë është në arkivin e Kosovës, pjesa tjetër se janë u deshë më bo dy drejtorë. Edhe dy u dheqje se pjesa tjetër në atë shtepi. Shkollë. Në atë shkollët. Që i ka gjitha standardet për mbrojtje, për ujtje të dokumentacionit, të arkivit. Edhe aty i kanë tri zyre, zyre e drejtorit, një zyre që ja do vërtetime prej një fundit me një hëllë kështë në qitë që atje. Edhe tjetërit është krejtë thotë. Une jo vonë edhe atyne, tash kërkesa ime, ofertuese ishte drejtorisë, se për kulturin i dhe sport, zbashku me arkivin komunal. Unë pe arkivit kërkoj shafi shafsirën me vendosë. Edhe me janisë, mbe një herë me janisë digitalizimit. Unë e di që 50.000 njësi dokumentare me digitalizue, është shumë punë e madhe, me qitë në internet ato shkojnë. Mirë, po më intereson diçka në mesin e shumë përjetimeve tua. Po e baj një pytje hipotetike, për cilën unë jam shumë i bindur që është e sakt, po për ty duhet jetë hipotetike. Biblioteka e Washingtonit e ka, për informacionin tanë, do shta dhe ti edhe ma mirë, se une e ka krejt rilindjen të filmume, mikrofilm. Dhe unë kam pas fatin e madh që kam jetu në një shtetë, si që është Suedia, që ma kanë porosit dhe ma kanë sjellë në paketa prej Washingtonit, bibliotekën mbretërore të Stokholmit, dhe une me muj ton jam pasionant, si kur te arkivat me i studiu, kam po që për mes rilindjes
81 këtej, deri në vitin 90, aty e ke një shansë historik brezat e ri me po paftyrsin dhe ftyren e çdo intelektuali dhe politikani shqiptar. Duke fillu për shembol të shof kush janë arrestu, kush i ka torturu, kush i ka ndjek, kush i ka persekutu, kush ka bot diferencime në atë kohë. Dhe më thonë, nuk ka qenë Rahman Mërina, ma di ka qenë bira e fundit e kavallit. A mos profesor që kjo kasë që na u dheqë edhe sot një pjesë e malë e tyne, janë pikrisht ata që s'janë fare të interesu mu arkivu këto gjona, se pastaj veç ja prej pullën, Milaim Zeka, tak, del atje që a ke thonë të dhe të dytën, që a ke thonë të dhe të tretën, a? A mundet me ko prof që kjo frigë? Kur hijet në arkiv, se të Washington, se të thome në Berlin, ose në Budapest. Për Berlin s'po guxoj me fol, po për Washington është e vërteta, e ke po në mikrofilm, kretër i linja, prej vitet 50 e 2, ose 51-2 deri 90. Veç drejtohesh atina referentit që është aty. Po. Kje fond me duhet, fondi me duhet, që tu e prek, edhe ta shti i zgjellë momente tua. Ose për shembol, BBC-ja për në Evropë, po folim për media, BBC-ja e ka arkive në matë madhe, ndërsa në bas BBC-s vjen radio, televizioni suedis, që i tojnë pres arkiv. Ajo që mund ka fashinu gjithmonë, ta zem, e kam prej kemrin Adem Demacit, edhe më ka dollë gjithë shtypi botëror që ka shkru për Adem Demacin, e kam prej kemrin e Rugoves, ka dollë, do me thonë, pa morë parasysh cilin kontinent u shkru diska për diken, edhe thësha une, sa budal mërë këta Amerikant, edhe këta Suedezt, edhe Britanezt me u marrë me neve, dhe sa nësi me i marrë me i punë që ti e ke, ashtë. Sigurisht, kur e ke prek, isa buletinin të ka dalë, edhe ajo po, me 1913, kur ka shkuat vizita atje, që s'kan ditë me janë nëzirë dhe njënë në revolje, se po, me njënën e ka dërzuat tjetër, e kam, kur e kam po pak shaka qështi në anglezit, kanë thonë, hej, o komandant, ti ka që fuqishëm, që ta ka përmër menja? A, kishë me mujtë anglezit me qarmatos, pa asë një setë, t'jo së më kanë qarmatos, që ku kam një orë? Tjetërën. E kështu, që mësë me hi... Po, vetëm, do me thonë, po këthemi të pytja që edhe kuvendi komunal i Prishtines nuk të kanë dihmua, po, vetëm fjallë të kanë dhonë. Kanë dhonë fjallë, kanë dhonë, i kanë, jo kemi hene, nuk i kanë dhonë jo, kërkush nuk e thatë jo. Jo, absolut. Dhoratën se thatë jo, mirë po, e kanë gjithë një dishka, një shkas, edhe dhe të këshyrum, më ndaj mu ka duktë, shumë e pavenda, jo, shumë i brengë, ku marë, kur unë kanë thonë, goha, na, mi prënu, po prënujmë, po ta vendosëm, por, kur të vjen rralë, atëre do të digitalizujmë. A kërkesa ime ishte me njëherë me fillu digitalizimit. Me njëherë me pas edhe ato pjesë të zgjedhura, me i përzgjedhë. Une jo këmë thonë. A ka teknikë në Kosovë për digitalizim? Une në regjimë private, kam këtu, tash muj me u të reguë, 17.000 njësi dokumentari e këmë digitalizu. Mirë po, ku ti qesun ato, që për mu kja kjo institucion kosovar, po thomi për janë gjesu me më qështë duhet me kanë, tash i gëmija dokumentare shqiptare në Prishtinë. Musë me thonë këto kështu separate, dhe në ndame. Po. Kisha me mujtë me njëherë mu regjistru, që ato mu i me numru në gishta, ku ka trashëgimi dokumentare. Trashëgimi kulturore ka në edhe qytetet e mdoja, se ma shtetet, gjitha kanë. Po në trashëgimi kulturore hinë shumë gjera. Trashëgimi dokumentare hinë fjale e shkruar, e pikturuar, e filmosur, e digitalizuar, e fotografuar. Në qëfë se marrëm në vle... Edhe tash, nuk gjeta une me thanë kur të vjenë rralla.
Dhe da si venin, s'kisha me qu'u këtë kapital. Mirë, si vlerë monetare, për shemë, e ke bo ndo njëherë në atë projektin tanë, në ofertën tonë, një kalkulim, të zëmë si hapsirë, 200 metra katror, 300 metra katror? Erdhen me shiqu këtate bashkë kësajna drejtorisë. Për kulturë. Për kulturin i dhe sport, edhe të arkivit të komunës, që shpejthurën ata, dhe ekspert, edhe atë dite qilune erdhen edhe dy gazetarë. Edhe njëni për tyne patat atë profesor, ta bon, atë logarisin. Sa ban kjo? Shpo, bon. Tash bërë, jo sa ban kapitali, po tash mundim i logarit, sa mund ka kushtuar. Sigurisht. Edhe ata e bon që ashtu e dhanë edhe shtujti gazeta, që kapitali që ka të buë profesori Recep Shahini, e ka një vlerë të buëse mbi 700.000 euro. Edhe me pesh një 12 tonë. Për ata ju thash, edhe në dhomën ku flej kam, në gjithë që është shtepi, një kam një shtepi, ko gjithë modhe, një 234 metra katërore, për platë. Mirë, vetëm si hapsirë po flasë prapë, do më thotë, do ishte mjaftushme 400-500 metra katërore, mu bon një biblioteke bukur? Asë qaqë të zduar. Okay. Dhe mirë, tani do të kthejhem pak... Por, duhet me pasë edhe një loj strehimori. Po. Deri sa digitalizohen, si digitalizohen, më ndaj, nuk është shumë e rëndësi. Bëhë një 4-5 kopje, edhe ato në kopje në qantë, e merë edhe e hinsh, no? Ose atë jenë sef, ose në rujtje, edhe më nuk ka problem. Mirë, du me ta bë një pytje tash, po i drejtojmë pak biznesit kosovarë. Në Kosovë ka shumë milionerë, ka shumë njerës të pasurë, në Kosovë ka njerës që vozisin makina 150.000-200.000 euro, ka njerës që për një sy në ti e për një darë së mi kanë shfrydzu 50.000-200.000 euro. Ju ke drejtu ndo njëherë grupit biznesit në Kosovë për ndihmë? Ja. Jo? Ja, nuk e kam drejtu. Unë e kam mendu edhe kom thonë që nuk është e mundën që institucionet shtetërore që nuk më përkrahin. Edhe gjithë mund të ju thonë, unë nuk kërkoj kompenzim, nuk kërkoj favorizim, nuk kërkoj privilegjë për këtë. Kërkese ime është digitalizimi edhe atë pjesën e zgjedhën me qitë në digital, me njëherë në internet, në global, me pas kodin e trashëgimis dokumentare dhe thomi shqiptare në Prishtinë. Me gjithë që unë e kom pas një bised një herë me disa shok, e kom dash shumë Sabri Godën, Abdi Baletën, Gjenë Shpollën, me Stefane Shpollën, kom bashkëpunue një ndërë më të mirët, Stereo Spasën. Pa, kam po një shkrim që në vitet 70-ta Stereo Spasë ka bu një shkrim për juve, për punën e juji. E ka thonë letër nga Kosova. Pa. Edhe ka treguhe që kur ka arë me vizituhe laboratorin foto, mikro, a i kam bet i befasuar, për smiri. Edhe ka shkru liber për atë. Pa. Letër nga Kosova. Mirë, desha me kalu pak të veprimtaria jote, kështu personale. Ju keni botu edhe disa libra. Unë përveç të bimit edhe. Që të mos mendoj njerëzit që merë është me koleksione, me fotografi, dhe me thonë. Përveç të bimit, të trashëgimis dokumentare, që kanë hikë edhe librat fetare, edhe libra shkencore,
edhe ato shkollore, literatur shkollore, letrare, romane, kret, po një pjesë të madhe të shtypit ose thomi të librave të përkthyra në gjuhën shqipe që i ka të veç thomi komentuara se përkthim Kuranit s'ka. Une diku një 800 tituj të librit fetar i kanë të arkivuara në bibliotekën time. Librin e parë që e kumë bo një bibliografi, që i ka 333 tituj i janë përfshim në ta, 800 faqe, B5, kritika i kanë thonë enciklopedi. Edhe ata profesorët që merën me atë lami. Librin e dytë e kumë përgadit, e kumë bogati për shtyp. Hala nuk është shtyp. Ju kom paracit ministris për kulturin i dhe sport, se duhet me një konkurs, tha se po blen prej botuësve libra për me dhurue bibliotekave. Unë ju paracita, thash, e kam librin e dytë pa shtyp, në qofse me përkrahni, librin e parë dhe dytin, ka 1000 ekzemplar janë, unë e jadhuraj bibliotekave. Mirë, po bashkësisë islame të Kosovës, a ju ke drejtu për ndihmë? Për ndihmë jo, ju kom të regu se unë e librin, ata e kanë qmu ashtu që është një libër shumë i qmur që muj me thirë edhe enciklopedi, ti ke qenë një pare që ka bon një bibliografi të librit islam, mirë po për t'i u thonë, apo më dihmoni, te kune është ankesa, ku më mankuhesh për dirka, ti mund ke lypë. Mirë, do më thonë, edhe këta s'të kanë dihmu, s'kur ministria. Ja, ja. Po, me qenë se merësh me problemin e fejse dhe ke botu këtë bibliografi fetare. A mund është pak me më spjegu, disarë në misionin tonë e kemi trajtu këtë temën e rrymave të ndryshme fetare të mbas luftës. Çka po ndodhë në Kosovë? Tashë, unë e si profesor, po. Me një herë kështu më drejtohen edhe në rrugë, edhe njerëzit kështu, kolegë të mi, ha, qëka ta mërmenja për, ishte qashtja për Shamin. Po. Edhe, unë njëri shumë të njoftun, zdu të flasë me emë, a profesor ta me shkue, me thonë ministri, ne të tërhikun atë urdhënesë administrative për që s'kanë drejt me mojtë Shamin shkolla. Thashë mirë, po, ju jeni gjuhëtarë. Po, ju shkruni edhe në pregazeta. Po, edhe japë mësem në universitet. Edhe japë mësem në universitet. Po, e di ku shave që jam në nëspjatoj, masë unë astej. Po, edhe? Thëmë, po, a me thruet i mu dishka? Pse ju zbashku, me thoni mu ta shkoj unë në Ministri të Arsimit për Shkencë dhe Teknologji, e të thëmë minisit tërheqë atë urdhesë administrative, kur ajnë ka thonë për, nuk e ka përmen Shamin. Ka Shamia simbol, ajnë ka thonë simbolit fetare nuk duhet të bëhën në përshkët. Po mirë e kje po pavjetojnë për Shamin, thash po mirë dhe, ju jeni profesore, ju jeni ata, bashkia islame, ju zbashku, dilni në përmes televizionit e tregoni, edhe ministris, edhe popullet, edhe të gjithve ju tregoni, edhe gjematit, i thani se Shamia nuk është simbol, po është veshje. Edhe atëherë,
Po që po nuk po edhe me punues po lën edhe në kërkone në botë, është e vërtetë që unë kum po edhe në aerodrom, edhe kum po edhe policë edhe me shami. Mirë po këtu nuk ka çështja që dikon pengon shami. Po gjithmonë politika ruse në Pe Kremlinit, i ka quve ato regullat se si këtë popull veç paros edhe me marë këtë pjesë ku janë ujnat e nëzeta, ku është toka më e mirë. Unë në ruzën e tokës thamë, jo për ta lapdu, por thamë nuk ka vend më të mirë se toka shqiptare. Po në tokë shqiptare në numëroj pe Qamerije, dhe të Shumadia, edhe pre Bulgarije, edhe Shumanena, dhe i të Ilirska Bistrica. Edhe tash ata i bojnë do programe atje, e i qojnë Beograd, ato finesat i pak i ja përshtatin për Balkanike, qush ne bond, pa drejten, më të modhe Evropa ne bondi me 1878, kur i andrej emnin, i andrej tokës shqiptare e janë gjithi Balkan. Ajo ishte ose Dardani, ose Iliria. Edhe tash ato, të në përputhen që njeve diqyshi Slavet, se mëne, gjithë kun, kur shkruj, dishka e thëmë, dishka, thëmë, sërbo Slavet. Slavet e gjoj një dishka e Islami po pengon. Islami po pengon. Edhe të ne javeshin, edhe disa sende, edhe atë, edhe atë, edhe të në, kemi edhe njërës që është për ta njëft Islam. Kur e kam pyte një të ditur, nuk më thonë prej islamistet, por një ditur të më dhe kanë thonë, te ku kemë rri me dhije, ta kumë rri me dhije, qaqë shumë se e di që s'di kur gjo, krasim sa ka dhije në këtë ruzull të tokës. Pra ndaj, këtu qashtjet fetare merën vetëm me pas një dishka për të mu lidhë. Mirë, a ka deformime edhe... Po, di që ka po dëmë në pyjtë, ka. Po, edhe a ka rryma ekstreme, këto rrymat vehabiste në Kosovë, imam të gjamisë, si pas një raporti sekret, për shambull, thuet se 120 imam të gjamive në Kosovë janë... Se ti di ma mirë këto terminologjit se flia, qësh quen ata? Shqip, une nuk kisha thonë ashtu. Edhe janë, po, janë edhe 78 që janë, do me thonë, të futën në rryma vehabiste. Si mas mendimit e, sa une e një afislam. Po mirë. Po të pësë për gjendje në aktuale në Kosovë, jo sa një afislamin. Këto i mveshin shumë, jo mveshin shumë njerëzve. Kina mije, ka thonë, u bo. Asë një herë... Që për rejën o gjallarët në për gjamia, keni? Shef, prof. Në mesin tonë, po këmë digju, në mesin tonë ka... Po, neve nuk përnalon, nga një herë, nuk përnalon lisat me pomollë. Se jo me pa bejeshka. E asë një herë në duhet, kur dalëm të bejeshka, ne për se një 2-3 lisa, një omi i shtremë, to se pak ka deformuën, se ka dalë, me po të në kretë bejeshkën qashtu. Nuk është ajo ashtu. Ka deformime, por jo për hirë të islamit, po për hirë të personave. Për hirë të atyne që dikush dënë me dalë pak të një, me pas, me ngritë kokën, me thonë që unë e thash, ose e bona, ose ka edhe që se një ofin mirë, edhe paracitën, edhe këshiltare, edhe mësusa, edhe... Unë e thamë, nuk e disa kom të drejtë, titullin maj nalt për njeri unë është mësus me kënë. E fjallë e hoqë është mësus, pra ndej, ka deformimi. Mirë po, te... A janë të deformime për me ushqetsu? Kisha dosh me dalë një dishka, vishta për hirë të opinionit.
është mirë ato libra, ato tekste, ato brashura, ato revista, edhe fetare, edhe shkencore, edhe shkollore, edhe kretë të bartën në për bibliotekë. Atje e kanë venin ato. Jo mi mojtë për dekorim. Na i populli si popull shqiptar e ruen shumë, shumë fanatik është në ruitin e dokumentit. Por e ruen raft. Mëndej, kretë po du me dalë, institucione shtetënore, shteti, duhet t'i josh poseduesit e literaturës, e dokumenteve, edhe t'i omer, t'i t'u ban, t'i digitalizan, më të edhe në t'jo këthen. Unë në këtë mënyrë e kom të buë këtë material, po unë e kom pagu. Edhe, kur e kom pasë shifë, kur i më bon mësë shumë t'i knashu, kur e kom gjithë i material, në vitet e 70-ta, 3.000 posedues privat. Edhe bënd e fjala i material, për Banjallukën, e sidomës për Peshtelnin, për pazarin e ri ose nëve pazarin, Bjelopoli, ku ta di une Berane, Malsi, atje, derin e Shkodër, mëndër, shkonte, deri te Qameria. Kreta ta, për e muhaqëgjerët, një peticion me 46 vulla që i kanë rokshtur, më hyrë t'i kanë posë, e që ja kanë qurë sultanit, thëtë na muhaqëgjerët që jena të buën në urqin, ata që s'kanë mujtë me hezë, ne i kanë kallë shtëpijat, i kanë kallë mrena shtëpijave. Ma ka përkujtu me një herat që është në 1921-shit, që shubonë Malsi Gëllohët. Thëtë pleqë, thmi, gra, ne i kanë kallë, na që kina orë, kida orë dhjena gëmëllohëto, s'kemi kur qëfar kushtër. Ja qojnë atë peticion sultanit, me në ndihmu. Përveç asajna, shumë dokumente edhe në gjuhën Gjermane. Tëne edhe e kun gjeti, Laz Regja e ka përkëthyë ato që kënë në gjuhën Osmane. Gjuhën me alfabet arab e gjuhën turke. E ka përkëthyë, e ka bogoti. Kure bona kretë shimin gati, 1991, dësha me votur, nuk guzesha me vetëmi në nëshkruvat. A me besani, nuk gjeta njeri që e firmos të atune edhe më thalë shtefta, veç në të kene autorin, me njëherë për të botojnë. Mirë, e krejt në fund të kësaj, a mendon që do vije një klim ma e përshtatshme, ndoshta një qeverisje në të ardhmen që do të kujdeset ma shumë edhe, a ki shpresë që do e realizosh këtë andrën tonë për krimin e kësoj biblioteke, për me dhuru krejtat kapital që ke grumbullu për 20 vjetë? Ne kam një besim shumë të madhë, edhe mbështet na ne në Kur'an, Allahu në ka thonë, nuk ja hupi kërkujna mundit. Kom besim se institucioni ose instituti i trashëgimisë dokumentare shqiptare do të bëhet në Prishtinë. Profesor, falënderit shumë për këtë bisedë. Ka që është të koha, shumë falënderit edhe shumë punë të mbarë, e inshallah të realizohet andra jote që kishë me qenë andrë edhe e brezave të ri. Ndëruar teleshikus, kjo ishte biseda me profesorin e ndëruar Recep Shahinin, folëm për punën e ti kolosale, për veprat e ti, dhe në fund e përmbyllëm me thonjën e ti se Zoti ta shpërblen gjithmonë atë punë dhe atë mund cilin ti e ke bërë. Shpresojmë që edhe profesorit do ja shpërblej edhe Zoti, po dhe Zotit pak me ndihmu, a prof, institucionet se
Që shka thonë, ti paku në pak, ha? Pa hizmet, s'ka kismet. E, pa hizmet, s'ka kismet. Pra ndaj shpresojmë që edhe këtë bisedë e kanë pa edhe kryeministri, edhe ministri arsimit, edhe ministri kulturës, edhe ministrat e tjerë, edhe biznismen të tonë të pasur dhe shpresoj që dikush... Edhe drejtori i drejtorisë. Të, të gjithë zbashku kulturës, rinisë dhe sportit shpresojmë që komunës, kjo bisedë dikuj doj të roket në ndërgjegjen e vetë profesor dhe do të realizohet andra jute falënderit ndëruar teleshikus falënderit shqiptar ku do qeni në përbot dhe që në ndiqni për mes valve të radio televizionit Kosovës ne do rishiemi përsëri të martën e ardhshme deri atëherë natën e mirë shqiptar natën e mirë dashur mergimtarë